Mendoni se vetëm super të pasurit mund të udhëtojnë me avion privat? Po sikur t'ju them që mund të merrni një jet privat për fluturimin tuaj të radhës më lirë se sa një bilet economy class? Po, e dëgjuat mirë, mund të prenotoni avione private për ju dhe miqtë tuaj, dhe këto jo për qindra mijëra euro, as për dhjetra mijëra euro, por për një çmim që do t'ju duket qesharak. Si që ndoshta nuk e dini, ekzistojnë fluturime empty leg, që janë avion privat bosh, të cilat marrin pasagjerë nga diku tjetër dhe këto mund t'i rezervoni me deri në 75% ulje. Thjesht kërkoni një nga aplikacionet si Mirai, XO, Catch a Jet, Private Fly ose Flapper. Kërko për empty legs dhe mund të gjesh çmime duke filluar nga 2000 dollar për avione që mbajnë deri në 20 persona brenda. Pra mund të merrni jo vetëm familjen, por dhe gjithë shoqërinë me vete. Pra, duke bërë një llogaritje të thjeshtë, në qoftë se pjesëtojmë çmimin total me numrin e personave të cilat mban gjithë avioni, do të na dali një llogari prej 100 dollarëve, që është më lirë se sa një fluturim komercial. Ama ka një kusht, duhet të jesh fleksibël me datat dhe me oraret, por shpërblimi është udhëtim VIP me një çmim super të ulët. Ruaje këtë video për më vonë dhe ndiqi Super Simpikal për më shumë travel hacks.